Forumi Rinor Islam Degatetov nga dita e djeshme ka filluar që të shpërndajë edhe shportën e Ramazanit për familjet nevojtare. Aktivistë të Forumit Rinor Islam bashkë me një ekip të televizionit Koha gjatë ditës së djeshme kanë qëndruar në fshatrat e malësisë së komunës së Zhelinës për të shpërndar shportat e Ramazanit, të cilat janë grumbulluar nga dita e pare këtij muaji. Qëllimi i këtij aksioni është që sado pak në këtë muaj të Ramazanit të pasurohet tryeza e çdo besimtari në koiftari dhe me ushqimet kryesore që i përmban edhe kjo shport. Në bashkëpunim me imamet e xhamive në fshatrat e xhamive dhe në bashkëpunim me bashkësitë vendore të fshatrave të malësisë së komunës së Zhelinës, janë ndarë dhe janë vizituar familjet nevojtare këtyre anëve. Kamera e televizionit Koha ishte vetëm në disa familje ku ndan një pjesë e shportave të Ramazanit, ndërsa një pjesë tjetër u lan në xhamit për të ndarë ata vetë në familjet nevojtare. Nga imamët e xhamive u shpreh mirënjohje për kontributin e dhënë nga Forumi Rinor Islam për aksionin e këtill për ndarjen e shportës së Ramazanit. Ata falenderojnë këtë shoqan që ka ardhur deri në këto fshatra për të kujtuar skamnorët dhe për të çuar në vendin e duhur amanetin e të gjithë atyre qytetarëve që kanë bler këto shporta të Ramazanit. Falenderojmë domethënë këta ata të cilët kontribuojnë domethënë që të jenë pjesë e kësaj bashkësie domethënë për ndihmimin e çdo shqiptari musliman. Ne falenderojmë të gjithë donatorët, të gjithë ata të cilët kanë kontribuar dhe kanë shpërndar një pjesë sa do pak nga goja e tyre, nga familja e tyre, kanë shpërndar për skamnorët, për ata të cilët kanë nevojë, për nevojtarët. Ne falenderojmë Forumin Rinor me të gjithë aktivistët e tyre, të cilët e kanë marrë këtë aksion dhe kanë dha edhe nga koha e tyre që kanë të bu artikuj ushqimor, sa do pak të ndihmojnë atyre që kanë nevojë. Allahu Gjëshanu t'i shpërblej ata të gjithë. Dërsa karvani i FRI-s ka vazhduar edhe në fshatin Salaref, Novosel, Rogle, Zhelin dhe Leshnic. Qëllimi ishte i thjesht që shporta e Ramazanit të jetë e pranishme në çdo familje nevojtare. Çdo familje nevojtare t'i gëzohet shportës e Ramazanit, pa marë parasysh se ku është në qytet apo në ndonjë fshat të largët malor. Ata para kamerës sonu falenderojnë të gjithë atyre që u kanë mundësuar këto ndihma në këto ditë të vështira ekonomike të jetës e tyre. Po falenderojnë këtëve. Si kanë artë, si kanë më ndavë për neje, falemenderit samë, Zotë u dhashtë me ira, që ja. Falemenderoj këtë qëqatë islame, që u ka botë më mërësi, njërzive. Nga Forumi Rinor Islam thonë se deri më tani numri i shportave të grumbulluar në krahasim me vitin e kaluar është më i vogël, ndërsa përkundrazi numri i atyre që kanë nevojë është më i madh dhe për këtë arsye lusin të gjithë ata që kanë mundësi të përkrahin këtë aksion. Gjatë ditëve në vazhdim do të shpërndajnë edhe shportet e tjera të Ramazanit në vendbanime të tjera.